Në Durrës, papunësia është një nga faktorët kryesorë që shpjegon vështirësitë ekonomike me të cilat përballen mijëra familje. Çdo banor I qytetit e di mirë se në këtë zonë mund të gjejë punëtorë, të cilët në pamundësi për të pasur një vend pune, përpiqen të sigurojnë të paktën disa orë pune në ditë për të fituar të ardhurat për familjet e tyre. Çdo ditë qëndrojnë përgjatë kësaj rruge me shpresën që dikush do t'i marrë në punë për disa orë ose për pak ditë. Për Adrianet, njëri prej tyre tregon se është e pamundur të gjesh punë, ndërsa ato që fitojnë nuk janë të mjaftueshme për të përballuar jetesën. Do shumë keq është. Ai më I mirë. Po është situata e mirë. Po është sigon të mirë ndi. Ju arritin të gjeni punë? Ku do gjesh punën? Te një baba djalin. Sa ditë në muaj punoni? Ku ka punë tu këtu që është punëses? Ju vazhdoni rrini dhe rrini në pritje tër ditën. Po çfarë do bën? Pavarësisht të shtohet ka shi. Ne jemi shtresa me fundit. Ska pas neve ja kafsht. Ne s'me ndonim. Për taksa vjen me vrapa. Të gjen ai atje. Ku ti jesh? Kurse për punë? Jo. Arriti ta përballoni jetesën? Me këto që fitoni këtu? Tani arrim. Arrim se kemi ndihma të tjera po. Jo se na vetë. Me këto punë them. Jo, s'bet fjalë. Nuk bet fjalë. Jashtë vëmendjes së institucioneve dhe pas një mbështetje, këta punëtorë po kalojnë një situatë të vështirë ku I duhet të sigurojnë të ardhurat për të mbajtur familjet në këto kushte, ku papunësia është ndryruar në kryefjalën e çdo diskutimi.